Dimitër Anagnosti është një nga regjisorët shqiptar më të rëndësishëm të shekullit të 20. Shkollën fillore e kreu në fshatin e lindjes dhe shkollën unike dhe të mesme të përgjithshme i kreu në Vlorë. Në 1954-1960, ndoqi Institutin Kinematografik të Moskës, ku diplomua për kinooperator. Së bashku me Viktor Gjikën xhiruan si punë diplome filmin Njeriu kur nuk vdes, një ekranizim i tregimit të Ernest Hemingwayt, i cili u vlerësua me çmimin e parë në Festivalin Botëror të Shkollave Kinematografike, që u zhvillua në Holandë në 1961. Filloi punë si operator në Kinostudion Shqipëria e Re në 1961 me filmin Debatik e më pas me filmin Toka Jon. Xhiroi edhe të parin film dokumentar me ngjyra gurë dekorativ. Filmin e parë si regjisor e realizoi në vitin 1966 së bashku me Viktor Gjikën, komisari dritës, dhe një vit më vonë, i vetëm si regjisor, filmin Dueli Heshtur. Në karrierën e tij 40 vjeçare ka realizuar 14 filma artistik, 10 filma dokumentar, ka fituar mjaft çmime në konkurse të ndryshme kombëtare ndërkombëtare. Anagnosti është njeriu i mendimit të lirë, këmbgulës në mbrojtjen e pikpamjeve të tij, me një kuraj qytetare e cila ka vënë shpesh në shenjë stër të mediokrëve. Për cilësitë e tij të rralla artistike, si dhe për veprat e tij dinjitoze, është nderuar me titullin Artisti Popullit në 1987 dhe me kupën e karrierës në Festivalin e 10 të Filmit Shqiptar. Anagnosti është ideator dhe kryetar i Fondacionit për Artin dhe Kulturën Fanoli, duke mbështetur intelektualët më aktiv, duke u impenjuar në forcimin e kulturës shqiptare në vend dhe në botë. Në vitin 2001 shkroi dhe vuri në skenë në Teatrin Kombëtar dramën e vetme Nata e Trokitjeve në Xham, ndërsa në vitin 2005 kori sukses me filmin e tij më të fundit, Gjoleka, djali i Abazit, filmi nderuar me dy çmime ndërkombëtare në Itali. Anagnosti është i martuar me aktoren e mirënjohur të skenës dhe ekranit shqiptar, artisten e merituar Roza Anagnosti.